Membra, përse keni ardhur në shfaqin dhe cilën e kanë përgatitur studentët e USTS me uhetës profesor Nesi. Si në fillim, dhe të shfaqa parë e mbledhja gjyç me dekanin cila dhe stafin pedagogik në dhja e cila kanë ndodhur me syshen e anatomisë. Jemi ato? Pa! Të dule një dit. Mosaroni, me ne është edhe iftuar sotit e kamë.